Në këtë orë mësimore, do ju tregojmë në lidhje me vlerëdhënien e variableve. Nëse kemi një variabël me emrin name dhe kemi vendosur një vlerëdhënie të tipit string, le të marrim një variabël tjetër me emrin age dhe po jap një vlerë numerike të tipit integer. Le të marrim një variabël me emrin mësues dhe po e vendos një vlerë të tipit boolean barabartë me true. Nëse do më duhej të afishoja variablat, thjesht me anë të komandën print mund të afishoj të gjithë variablat. Print name, print age dhe print mësuesi. Pra vlerat përkatësisht të tyre. Nëse ndryshoj emrin e variablit name nga në të vogël e bëj në të madhe, shikoni që këto janë dy variabla të tipeve të ndryshme. Duhet të keni parasysh këto gjëra. Pra, name me të vogël dhe name me të madhe janë dy variabël të ndryshëm. Le të marrim diçka tjetër. Po i kthej në komente dhe do të jap një formë tjetër se si mundet t'i deklaroj variablat. Nëse vendos name, presje, age, presje, mësuesi, ose mësues, barabartë, më pas tani vendos vlerat e tyre. Pra kjo është vlera për name-in, kjo është vlera për age-in dhe vlera tjetër është për mësues. Nëse i bëj run, do shikoni që outputi dhe vlerëdhënia është e njëjtë. Pra ju mund të përdorni edhe këtë formë për vlerëdhënie. Le të japim një formë tjetër. Nëse do kishim disa variabla, për shembull, x-i po japim një vlerë numerike të plotë, y-in përsëri 30, të njëjtën gjë po shtoj edhe dy variabla të tjerë, ku do marrin të njëjtën vlerë. Nëse do më duhet t'i printoj, thjesht më printoj nga print x deri te print t. Punoni me copy paste dhe ndryshoni vlerat. Pra, më afishon vlerat e tyre përkatësisht. Pra, kjo do ishte një formë e outputit dhe deklarimit të saj. Por, nëse meqense ato kanë të njëjtën vlerë, ne mund t'i afishojmë edhe ndryshe. Mund t'i deklarojmë ndryshe. Për shembull, x barabartë me y, barabartë me z, barabartë me t, barabartë me vlerën fikse që është 30. Dhe momentin e afishimit është e njëjta funksion. Pra e njëjta procedurë. Le t'i kthehemi edhe një herë të tregojmë se çfarë shpjeguam. Në momentin fillestar pam se si mund të bënim deklarimet e tyre, pra nga rreshti 3 deri në rreshtin 5, rreshtin 6 pam një formë deklarimi përsëri, dhe nga rreshti 7 deri në rreshtin 9 pam pjesën e outputit, pra se si mund t'i afishojmë ato. Pra rreshtin 6 është një formë tjetër e deklarimit të variablave. Por në pjesën e poshtme, pam nëse ato kanë vlera të njëjtë, pra 4 variablat x, y dhe z dhe t-ja kanë vlera të njëjtë, ne këtë mund të jetë e ngjashme me rreshtin 16. Pra mund të themi që x-i barabartë me y, barabartë me z, barabartë me t, barabartë me një vlerë fikse. Shihemi në mësimin e radhës.